Hadi. 3, 2, 1, dash. Shalom, shalom. Bravo, Hamza, e bujte. Bravo, atë edhe njëre. Para se me këshyrë ju qëtë video, ju kisha lu tonëve me rendu, me thonë krejt që ka jeni të më këshyrë, edhe që ka jeni të më përkro, fam deri që më kini përkro gjithë, me hi këtë linkin në description poshtë, edhe mu registru. Du me thonë, kjo është faqja e re që na ka sponsorizu, edhe ka thonë, po të sponsorizojmë na një herë, po nëse ka efekt, na kena me të sponsorizu edhe një herë ose dy herë zdi, kështu që ju shkoni me një herë poshtë, shumë thjeshtë të me registru, mundesh me imi Gmail ose me një email tjetër, registruosh edhe vazhdon e këqyrë që të video. Ju kisha lutë edhe një herë e cëti bombardoj, mune ma vone që të video sponsorizume, po puna për me marë ma shumë regjistrime e qitan vlog, heci masakrojmë me na sponsorizu ata edhe një video tjetër. Për shumë djetit tonë, mirë së ratë edhe një video, këtu jena midis rrugë, jom të e pritën dritin me bleni një hamburger, se është unë, po do na me shku në bazen, edhe nasi ju kur youtubera, së na kanë qilu ma shumë thmin më halë, si kur që ta qunë jej. Kullë, që ta krejt ma koj shqit, i kom qëtu, i kom ledh, edhe do të mi qu milion. Milion, e driti është të e prit njerin për hamburger, që sa të e prit, a ile? Që edhe 15 minuta e na të prit qëtu u kalem. Që që shumë kona tjepre? Nuk ishim kona tjepre. Jena të shkua pet në atë bazen që jena kon herën e kalu me ndritin, po tash kena marrë përforcime edhe kamermana. Ka dy i kom ka njerë më zavendësojnë. Këm qëtë foto, krejtë foto që i kom në Instagram shumica, është që ky, që mi ka bo, edhe një dy i kom që mi ka bo haje tje. A kom edhe në një loki që më ki boti, ja? Ja. E bunë, e bunë. Këma shumë dhëtë. E mirë. Kështu që pepresi me ndritin edhe, qeko është, qeko është, që shmi abo. Që t'ka merë mi jam shef mërë buë. Për që shtot për? Tre orë mërë buë. S'ke sefa, aty është pakon bastore. Ani? Disa erë. Lema s'ba e gara. Po valaj. A e unë ti? Qysh? A e unë? Jo mërë që e mërë. S'pe anë qëtash? Qëtash e o. E rrugë s'pe a buë, s'kom qa me buë. Hajë. Ku ka një si më të së ndrit? A për nënë kur shkoj ma tje e? Qa? A për nënë? Unë të është dhejë, mësë janë zeni për të malë, shre. Ska unë kërpit djeshtë. Pani, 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 zemë këtë ditë. Malë shohë, pati. Në në kamerën, se janë niti për në me unë. Në më shëllë që të mshëllim pëngjerën se këmë shukë timin. Kuku këmë abalin zetë e i. Gjema të lekarë. A e morë kështu me qifta? Boft mirë. Edhe ju nëse në të nga këqyrë qëta shenit të hongër diqka, ju boft mirë edhe juve. Andi. O, Hamza i kjeru shorëcet. Shrim atjej. Qësë e nga orë në bazen do një me mshet dherën. Qëtë si numër 233. I shumë asë konë kushë të konë. Hamza të përra u dhejtë sa i dhejtë të përra. Subscribe në Maf TV. Ha ha ha.
Ça va vouloir tout dévoiler, mais... Чем за мусорку? Еще плачонка. И чем на колеш чите. Моя крыша. Паша, зоны просто шли. Там два. А там два анта? Чуть-чуть. Чего бы его пошло? Еще вам осталось не встать. Не стрелять долго. А для чего ты мучил? Ты где-то еще? Ты не можешь? Ты не можешь? Ты Я твой хэт лошим, что думаю, ты цен дал. Попой, что ты уж? Кем ты дал это? А, дома. Më të presim edhe të shtash Kamermanin të në të famë që më të presim Një e ku ndohë më po të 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 Në e në arë se i kena bu fjallë Një orë i kena faqë që s'kena ma shumë pare për në super një Në dëtë në arë si vi Në dëtë në arë si vi një gjuaj që në parë Uha Gjuja e parë për që Një cim i fort Endro U knashem të po vloga qëtu na A po shri nga pa që ndek? Shumë bukur po qirë Lema zbaj gara Vesh mës Hamza mës ga po me malo telefonin se të mës Që? A përshë e shfar ujë këtof? A përshë e shfar ujë këtof e? A Hamza u knoq, a? Qipër, që është për njerë këmë e ka gjëpo? Ka shbohet një orë fil, a? E u bo një orë, hape që u shkum. Dhe në gjatë, qërë unë me i dorë bërë kje Ula, ula, hefa Po, qëfar Sa frilë, qëtu e Po shkete që janë jetës? A po shkete, ja më shko, se s'po të epi letë Wow, ku këta shëmë pas shra zotën, që këshëmë bërë në mështë e këshëmë pas që të bazenë. Uj, atë e kameraman pak shëtu. Zy, trapë! Oj, ma. Ej, atë hamë zafutja tonë, atë. Atë me të gjujtë, atë me të gjujtë, atë. Maj, mësë gjëtë? Këtë këtë telefonin. Gëj! Ma me telefonin. Do t'i se ju e kini bërë një mjërë telefonë. Oh,
Ei, ei, olhou! Entre Maps TV? Calzei, entre? Tu não gostas agora aqui, ó. Ama telefonin, shkojmë telefon dhe i poshme. O, se kesh butal me prish telefonin, bëj se. Jaq të jallar, s'pem bon. S'pë di. Ata më soj. Jo, po, mone me dojnë, po. Hade. 3, 2, 1, tash. Shara, shara. Bravo, Hamza, e bujte. Bravo, hajte edhe njere. Bravo. Hajte edhe njere, shko. Po, fitov, hajte edhe njere. Shumë mund të ndruja. Që janë i vogët. Te për paski, mu mund ndruja. Prima. Hajte edhe njere. 3, 2, 1, tash. Sharota, sharota, Hamza, sharota, brit. Bravo, Hamza! Tmyti! Tmyti, baca. Kur kur shumët me ta? Ajde dhe një. Ajde. Dele tje. Një 2-0 për Hamzën. A da e spi u shumë, dele tje. Hajde, hajde tash. 3, 3, 2, 1, tash! Shri. Bravo, Hamza! Bravo, e myte, a? Bravo, Hamza! Batski, s'mundesh? Qeso e krytem na me bazen, tash po shkojmë... Edhe një orë kena mujtë. Gurgullon ujë, gurgullon. Po shkojmë tash më burim ujtë natural, i nëzet, era vjenë si kur bordë aty. Që që tu të nëjtë, tash e kena... Që bu më... Ska dërtë. Amo është nëqme. Mungjerë. Këto në odi kam dukë, që ku është? Që sa, sa unë. Që ku është aty? Pakus. Shërini vështë. Që ku është aty burimi? Shërini vështë, se ndini era shumë. Duplili është ofër laves dika, dika po nëzet, edhe po delë që shtu i nëzet. Po një vulkan. Po. Shumë interesat që është dhe ujë këto. Qa menon ju? I nëzet valë. Qa menon ju? Unë po thëmë se lava, kjo në kalon shumë nga të laves dika. Unë menej që shuk ja ka fut një por. Bova ki. A po më shumë që kjo a? Po. Po zë dronerë. Pse që shtu e kanë... Ja kanë ullë erën bëckit, minimum e kanë bëhë. Minimum. Për para, kur vesha krejtë që se e ki pas ujin,
Deri poshtë, krejt qytetit jep kjerë vohë, kësi vohë zime. Ky uj bëtë ki, ta thënë për rëum, për shnet, ta thënë kjo. Që ku përvinë mizat, këse, përvinë. Që ku përvinë, dhe kënë këto mizat, gjetat, këta. Ku ka uj me mjalt, me ku ka uj jombel. Jombel jo ka uj. Që kjerë në qene, këmë donë. Kështu që sot na e kemë përfundu që të vlog të ullo. E, stop, kjerë që, ta ka një orë, Kështu që shpesoj që ju ka pëlqyer që kjo video shumë shpejt e ndriti për të mëna shumë. Me ehin mrana, kjerë. E ndriti për të mëna shumë shumë shpejt që to ditë në pejnë balë, që shtu jetë e pejnë balë. Erë, ditë aty ku shko me fitu. Arditi, se mundët shumë dëruj me nejtë. Shihem video në arshme e një matë nëjë.